sigurisht që kemi një stanë në lidhë të tematikë, në lidhë të pjesë. Nërë është kjo që ndodhë, në thëmë është gjerë që ka të sotë për herë parë, që shumë të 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 stanë, ka të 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 unë tonë dhe për tonë, ne duhet që të mësën njëzë së përshëtejnë, së përshëtësitë. Ata kanë për punë të të punë, dhe ata për në një dojë e gjamë, më thonë një gjamë është i kejtë, gjamë është i poshtë, të e terroristë, të e terroristë, s'ka përë. Ata bënë një punë, në bënë një shërbim, kushë shërbimi, po e thonë njëzë është i pak të njëzë. Dhe njëzë të një të sytë në le, ne si të drepe, ne do të tërgëm njërë që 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 të panë ta, po jeta e në ndërka tonë dhe sile tonë dhe sile jo të rëgjësit e nuk e jemi këta për cilët ne abuzorën. Nuk e në këta për cilët ne abuzorën. Islamu në shënjë në 3-4-5, po jo